Unë kam nxjerrë disa personazhe këtu të cilët unë i dashuroj, më pëlqejnë dhe asnjëri prej tyre nuk ka qenë i pasur. Apo nuk ka lindur nga një familje e pasur. Asnjëri prej tyre nuk ka qenë super i zoti, super i aftë, me super aksese, me njohje e tjerë. Asnjëri prej tyre. Por të gjithë ata janë bërë super suksesshëm në të njohur në jetën e tyre, në botën e tyre, po dhe në mbar botën. Pse? Fal pasjes së objektivave të qartë. Dhe me qënë se jemi këtu për ju të regoj një histori të Jim Carreyt. Jim Carrey, duhet a keni parë gjithë filmin Dumb and Dumber, pra Budala dhe Budalaj, dhe më Budalaj, diçka e tjilë, Shqip, se se ma e mëndë si përkthehet. Edhe Jim Carrey këtë gjë ka bërë më duket në 89 ose në 10-ën këtë filmin, dhe në 87-ën, kur ende ai ishte totalisht i panjohur, hipte në makinën e tij të shkatëruar dhe shkonte diku me një kodër dhe shikonte detin në Los Angeles. Dhe në atë kohë, thotë, unë kisha, pra sa po kisha filluar të lexoja, të fokusohesha ke pjesa e objektiva e qëllime dhe pjesa e fokusit në atë çka ti do. Dhe nga checkbook-u im, nxjerr një check dhe shkruaj çekun paguaj Jim Carrey 10 milion dollar deri në Krishtlindje të 90-s. Pra për punë 2 vjetësh, 3 vjetësh. Dhe futa çekun në portofol dhe këtë histori e ka treguar ke Oprah Winfrey. Dhe thotë kisha harruar fare. Fare. Dhe në 9-tor, në fundin e 9-torit të 2000-s, të 90-s, kur ky realisht do shikonte i mbaronte afati çekut vet, kishte firmosur kontratën prej 10 milion dollarësh për filmin Dumb and Dumber. Dhe kur nxorra portofolin tim dhe pashë kisha çekun e shkatëruar, të prishur, të zhubrosur aty brenda, i cili thoshte paguaj Jim Carrey 10 milion dollarë për Krishtlindjen të vitit 90. Wow! Sepse ai e kishte përcaktuar në subkonsciencën e tij, në mendjen e tij, ai e kishte vendosur një objektiv dhe bëri maksimum për të arritur dhe disi energjia, gjithësia, universi, fati, quajeni çfarë të doni, bëri që ai të arrinte rezultatin e vet. Atë çka ai kishte vendosur të kishte. Pastaj mos përmend Grant Cardone-in, i cili rritet një familje normale dhe gjithë fëmirin e ti e kalon, okej, me vërsisit e veta dhe përfundon në moshën 25 vjeçare në këto shpite rehabilitimit, pse? Sepse ishte i varu nga droga dhe alkoli. Pra, thot, nuk ishte ditë që unë nuk e argjoja duke pirë alkol, drogra të gjitha llojeve, sa që një njeriu normal do kishte vdekur. Pra, nuk ishte asë një loj qëllimi objektivin vetën e vetë. Por, diçka ndodhi. Ndërkohë që ai ishte ke kjo qendra e rehabilitimit, një nga mjekët përpara se Grant Cardone dilte, sepse i mbaronte siguracioni, pra sigurimi, i thotë që ti s'ke për t'ia dalë kurrë. Dhe Grant Cardone i tregon që unë jam duke shkruar një libër. Ta i libër nuk ka për të publikuar kurrë dhe ti nuk ke për dalë nga kjo shtëpi. Do dalësh tani, do dalësh pas një jave, pas një muaj, dhe përsëri këtu do përfundosh. Se ti nuk e jaftë të bësh asgjë. Dhe ai thot, fjala që më tha mjeku, më bëri mua të shkundem, të tundem, dhe të përcaktoj me veten time që unë kur nuk do kthehem në atë vend. Dhe fillova të punoj maksimalisht, pra nëse njerëz të tjerë punojnë nga 10 orë, 12 orë maksimumi, unë filloja puni pari, duke shitur makina, në orën 7 mëngjesit, 6:30 mëngjesit filloja punë dhe mbaroj në orën 10 darkës, sa që mos kisha kohë për të shkuar parti. Mos kisha kohë për të takuar shoqinë e vjetër, sepse kisha frikë nga vetja ime që nëse i takoja këta njerëz do merresha përsëri me të njëjtat gjëra. Dhe vetëm punoja dhe flija. Punoja dhe flija dhe vendosa një objektiv që unë do blej pa tjetër një nga këto godinat me 8 apartamente që të japë me qëra.
Dhe kurseja çdo muaj kishte vendosur një shifër caktuar që ta fusja në bankën e kursimeve, që të kisha mundësi pas një afati kohor të blija këtë godinën me 8 apartamente. Madje kishte raste që nuk shkoja të bëja pazar, merja gjërat mira në dyqan, sepse nuk doja të merja këto legët që të fusja për kursime. Dhe haja vetëm nudës, vetëm makarona, gatshme. Madje, qiran nuk e paguaja pothuajse asë një herë në kohë, sepse nuk doja të merja pjesë nga legët që kurseja për të paguar qiran. Qiran të paguaja nga legët ekstra, nga parat që fitoja ekstra. Pse? Se vetëm në këto mënyrë, unë dhe arria qëllimin objektivin tim. Pra për të blerë atë gjën që unë doja të bëja. Dhe këtë gjë e kisha të shkruar. Dhe a shkruaj vetes time mëngjes dark, mëngjes dark, mëngjes dark, çdo ditë. Pse? Sepse kjo do më bënte mua të shkundesha, tundesha dhe të mos dilja nga fokusi im. Pra çdo ditë shkoja në punë me objektivin që unë do blej godinë me 8 apartamente që të jap me qëra. Dhe thoja do kursoj kaq para për t'i futur llogarinë e kursimeve. Çdo ditë. 365 ditë vitit, sa që arriti një moment, tha, isha shitësi i dytë më i mirë i makinave në gjithë Amerikën. Pse? Sepse isha e fokusuar, e kisha të mirë përcaktuar. Ndërkohë që nëse flasim për Michael Jordanin, kush nuk e njeh, por Michael Jordan i thot, ju nuk e dini, thot, po unë kam humbur mira gjuajtje. Unë kam lënë ekipin tim në balt 10 herë që ata më kanë dhënë mundësinë për të bërë gjuajtjen e fundit dhe nuk e kam arritur dot. Unë kam humbur shumë ndeshje për fajin tim. Kam humbur kampionati për fajin tim. Por fokusi im, objektivi im ishte që çdo ditë bësha versionin më i mirë. Unë isha në fushën e basketbollit pare se të vinin pjesa tjetër e ekipit. Dhe pjesa tjetër e ekipit ikte, unë vazhdoja aty me gjuajtjet e mia. Pse? Dua t'i perfekcionoja ato. Dua të bëja maksimumin që kur të vinte momenti për ta gjuajtur, unë të mos mendohesha fare, të bëjë në mënyrë instinktive. Oprah Winfrey. Ajo ka lindur në një familje me shumë fëmijë dhe që në moshën 13 vjeçare është abuzuar seksualisht nga njerëku i vet. Dhe këtë nuk e dinte askush. Madje kur ajo vendos që të merret me televizion, i thonë që ti nuk je i aftë për televizion. Dhe nuk kam çfarë them se kush Oprah Winfrey, se të gjithë e njihni. Nëse nuk e njihni, thjesht googllojeni. Është një nga personat, një nga femrat më me influencë sot në një mbar rrugën tokësor. Me atë çka ajo bën, me atë çka ajo përçon, me mesazhet që ajo dhe me kontributin që ajo jep për shoqërinë. Dhe pa tjetër në qëndrë është Tony Robbins, që për mua është një nga ata persona që une e ndjek, e dashuroj, e adhuroj, më pëlqen. Dhe pa tjetër kam mësuar shumë prej ti. Po dhe i është rritur një familje, ku mamaja e vetë, e jëma, i fuste në goj, i laqë robash. Që a i të mos shkonde në shkollë, që ta kishte aty se kishte frikë të ishte vetëm. Ndërkohë që në moshën 14 vjeçare, pra Tony Robbins vetëm 14 vjeç, kur babi i tij, njerëku i tij dhe mamaja i thoshin njerëzit janë të qinj, me nuk ja vlen merresh me njerëz që janë të poshtër etj, ata nuk kujdesen për njëri tjetër. Te shtëpia e tij shkon një njeri me dy qese me ushqime, ditën e falënderimeve, hap derën dhe kshefti njeriu në madh përpara dhe ky i thot Tony Robbins: a është babi në shtëpi? Dhe ky vrapo, ba, është dikush i cili ka sjellë ca ushqime. Vjen i ati vetë dhe i thotë: nuk kemi nevojë për bamirësineve. Dhe zotëria që ishte me çantën e ushqime në dorë, thotë: zotëri, nuk jam për ty, jam për fëmijët tuaj. Dhe në këtë moment, babai njerëku i Tonit përpiqet të mbyll derën me dhunë, me forcë, por zotria që kishte çantat me ushqime në dorë ishte trup madh dhe vendos këmbën tek dera dhe nuk e let mbyllen. Zotri,
nuk jam për ty, po jam për fëmijët e tu. Dhe kuptohet, marrin qenë dhe ushqime, dhe në ato momente Tony Robbins thot, unë vendosa që kjo është një e gjëra që unë dua të bëj për të tjerët kur unë të ke mundësi. Dhe vetëm në moshën 17 vjeçare, kursa po kishte marrë parat e para, Tony shkon edhe takon një nga këta priftërin të zonës dhe i thot cilat janë dy familjet më të varfra në zonë që unë mund t'i ndihmoj për ditën e falënderimit, sepse aq ka mundësi. Dhe kur shkoj te një familje e meksikane, trokaske dera, me dy qeset në dorë, dhe u them atyre që nuk jam unë personi për o japë, unë jam thjesht ai korrieri që po ja o sjell. Dhe ishte një plakë e vogël, e që hap derën, e shkurtër, dhe fillon të flasin gjuhën e vetë në spanjisht, dhe fillon të qaj. Ndërkohë që turre një tufë kalamaj, më përqafojnë të kofsha, dhe më thonë që gracias, gracias, gracias. Dhe në të momente unë nuk dija që bëja, thjeshtë të thuja që nuk jam unë jam vetëm korrieri, nuk jam unë, jam vetëm korrieri. Dhe largohem, dhe shkojnë makinë dhe qaj për rrët 2 orë. Pse? Sepse arrita që vetë me dy qese ushqimesh, unë të ndryshoj jetën atyre njerëzve dhe ata të kenë mundësi nesër të kontribuojnë për të tjerët. Por është shumë e rëndësishme të kesh qëllime, pra çfarë do të bësh. Dhe sot Tony Robbins ndihmon rreth 100 milion njerëz në mbar botën me brigadën e ushqimeve që ai bën për ditën e falënderimeve. Pra shumë e rëndësishme të kesh një objektiv. Nuk ka rëndësi se ku je, nuk ka rëndësi se kush je, nuk ka rëndësi se ku ke lindur, nuk ka rëndësi se sa para ke, nuk ka rëndësi se çfarë shkollimi ke, nuk ka rëndësi se çfarë profesioni ke, nuk ka rëndësi se çfarë moshe je. Të gjitha këto nuk janë të rëndësishme. Ose më saktë nuk janë më të rëndësishme. Të gjitha këto janë dytësore. E rëndësishme çfarë ti do nga vetja jote, nga jeta jote. Nëse del sot në treg dhe pyet njerëz pa fund dhe ti thua cilë është qëllimi yt në jetë, ja u garantoj 99% e tyre nuk do thonë me qartësi se cili është qëllimi i tyre. Dhe kjo është ajo gjë që unë do doja të shkundja tek secili prej jush. Ta shkruani objektivin tuaj. Sepse, siç e tham pak më përpara, pa qëllim nuk ka emocione pozitive. Se në fund fare jeta jonë është bërë me emocione. Pra sa më tepër emocione të kesh, aq më mirë është. Dhe sidomos ku ka pozitive. Dhe në çdo kohë të jetës tonë ne kemi qëllime të ndryshme. Nuk është e thënë që ti jeti njëjtë tani kur ti je në shkollë 8 vjeçare, apo në të mesme, apo student apo kur je i rritur. Gjithmonë ato ndryshojnë. Është shumë e rëndësishme ti shkruar sepse një student atë çka ai do të ketë, do të marrë një diplomë. Do të studioj në degën që ai do, dhe ju lutem, studioni në atë degë që ju doni. Jo në degën që do mami, babi, komshiu, kushiri, që ju mendoni që ka më tepër, do fitoni më tepër para e tjerë. Nëse diçka nuk e bëni me dëshirë, nuk keni për ta bërë mirë. Kur? Keni për ta bërë sa për të kaluar radhën. Dhe nëse e bëni diçka sa për të kaluar radhën, nuk keni për ndjerë emocione. Dhe u them diçka, do ndajmë ju diçka në një event të Tonit, me qënëse përmendëm pak më parë, kur Aina thot për rreth afërsisht një ditë, ne na trajnojnë ai edhe trajnerët e ti, se cila është pyetja jon primare. Pra çfarë është ajo pyetje që çdo mëngjes ti i bë vetes tënde, në mënyrë konsciente ose subkonsciente. Dhe unë arrita në një pyetje, e cila është, si mund të jem unë edhe më i mirë dhe i këndshëm me veten time dhe të tjerët tani. Pra kjo është pyetja ime primare, është pyetja që mua më karikon çdo mëngjes, më bën që unë të bëj atë që bëj, si në punë, si në jetë, si në marrëdhënie personale, si në marrëdhënie familjare etj. Jo më larg se dje, për shembull, një miku im, Shegi Huseini, më emocionoi kur në bisedë që bënim me një mikeshën time tjetër për mundësinë e angazhimit tek te ASPA, të disa trajnimeve që lidhen me meditimin. Pra i tha që e glendi të qenit pozitiv, të qenit të dhënit pozitivitet, e ka natyrë të veten, e ka të lindur.
Dhe unë u emocionova se merdi shumë mirë, por nuk e kam të lindur, e kam të trajnuar. Pra unë kam trajnuar vetën time, sepse nuk ka arsye që ti t'jesh i mërzitur. Pa tjetër, të gjithë mërzitemi, të gjithë kemi probleme, të gjithë kemi dhe do kemi momentet vështira. Por nëse ti e karikon më shumë vetën me këto gjëra, çfarë do ndodhi? Do bëhet edhe më keq. Do bësh edhe më i mërzitur, edhe më i stresuar, edhe më i shqetësuar. Por nëse ti e karikon vetën tënde me emocione pozitive, do ndihesh super mirë. Do ndihesh shkëlqyeshëm dhe njerëzit do kenë dëshirë të jenë pranë teje. Se në fund fare ne jetojmë në një komunitet ku ka shumë njerëz që duhet ndërveprojmë me njëri tjetrin, duhet t'japim dhe t'marrim, duhet mësojmë dhe t'japim mësim tek ata. Duhet të blejmë dhe të shesim. Pra gjithçka është ndërveprim, por nëse ti je i buzëqeshur, nëse je i gëzuar, nëse unë ndjej që ti ndjehesh mirë me veten tënde, unë do kisha shumë dëshirë të bashkëpunoj me ty. Do kisha shumë dëshirë që ti të ishe pjesë e stafit mejt, e stafit digitalit, e stafit smart homeit, e projekteve që ne bëjmë. Do kisha shumë dëshirë të ishe bashkëpunëtori imi, do kisha shumë dëshirë të ishe klienti imi. Por nëse jo, nuk do kisha dëshirë të ishe fare pjesë e jetës time.